është hapësirë e trurit. Jo, mentaliteti nuk shtrohet vetëm me edukim, shtrohet edhe me respektimin e rregullave. Gjobiten personat që shkelin ligjin, ndalohen personat që se gjithë botën po ti lësh lirë njerëzit të bëjnë çfarë duash. Këtë po them pra, në Tiranë na duhet edhe pak ndihmë nga qytetarët. Ne kemi sot në polici bashkiake në një turn janë 100 veta. Do bëjnë më përpara trafikun, do pastrojnë trotuaret, do pastrojnë oborët e shkollave, do ruajnë institucionet. Shive këtu. Policia bashkiake shef Gomarin. Jo, shef, jo, e mori et shkretat atë çonte ta kthente në vajçak. Ku ta kthente? Po çu me fshatë, çu me i ferm. Po çonte Gomarin qendër Tiranës? Po ka dhënë. Po është pyetje sëri që s'është kompetencë kryetarit bashkisë çonte Gomarin. Po çdonte njeriu që solli Gomarin ta kullosë në mes Tiranës. Po ndaloi personin që ka sjell Gomarin, sekuestroja Gomarin dhe nëse sjell më. Tani Oblen ka par bar, më bar te parkurin e ka sill Gomarin. Të lutem, kjo është illaf goje, pra po illaf goje se është. Tani çdo njeriu që bën çiçin lan duhet uturak. Çdo njeriu që hedh plerat ke ministria jashtme i duhet i polic. Me qira fjala çfarë sjell Gomarin, jet ski, autobus. Ato gjobat e rënda ato Lana është stabilizuar. Personale ja, po Lana është stabilizuar. Që kur mori gjobë Partia Demokratike për urinim lan, u Me nëse pas. Jo mos e kemi parë, mos e kanë politikë tani, po ne vazhdojmë shojmë njerëz që te urat e Lanës nuk kalon dot. Kur pan që edhe një parti u gjobiska. Lanës nuk kalon dot nga era. Veliaj, do jemi koshien shumë më mirë. A mund të Po mirë, prandaj them që unë nuk jam kundështar i yt në këtë bisedë. Mund të bëj një aleat yt. Apo vazhdojnë gjobat. Apo vazhdojnë gjobat. Aksesin që kanë media që të bësh thirrje që këto mos kthehen në gallat, po të kthehen shqetësim, se ato vërtet ishin për qeshur, edhe për të qartë. Se tregojnë që një njeri tek punë nuk ka del dot. Nëse ka kaj shumë gjëra sa Po eksakt, më eksakt. Po, rregullaritet, unë nuk jam baba i qytetit. Unë jam kryetari i bashkisë. Për të bërë rakipar të bërë babanë dhe mamanë të qytetit, na duhet ndihma e gjithë. Mos e lërë para. Na duhet ndihma e gjithë. Kështu që në këtë sens, për të përgjigjur pyetjes, Bashkia e Tiranës. Çfarë e para rakipar? Rakipar të morë përpara. Mos e sfidose, nuk e pranon jetë. S'ka problem. Jo, jo. Bashkia e Tiranës vendos çdo ditë 1000 gjoba. 1000 gjoba. Po as njëra s'kemim. 1000 gjoba në ditë. Po. Mes parkimit gabuar, vjen bardha. Po nuk shifet në atë aspekt, po siç e thëtë vetë, kjo nuk mjafton vetëm me predikime. Patjetër, patjetër. Kjo do dhe i gjobitje. Jo, po mes ndërtimeve, pa leje, mes urinimit publik, mes gomarit e parkurinia, mes jetskis në Shatërvan. Jetskis në Shatërvan, kjo ishte Mirë pra mirë, po këto çuditërat shqiptare, përveç se janë sebe për humor, kanë i kosto për qytetin, se okupojnë njerëz që merren dhe tregon dhe mentalitetin, do të jesh i martë në çështje jetskim për dalë foto në Instagram. Le ta pranojmë që për disa mentaliteti ishte ndërtim në lan, për disa ishte gomar në park, për disa ishte jetski në Shatërvan. Pra, sfidën më të madhe nuk e kemi me bonusin e qirave, hajde po e bëjmë një shkollë, që më vjen turp që po e them këtë. Hajde për njerëzillik po bëjmë këtë. Po jo ta çojmë në ekstrem se ndryshe kjo s'ka më kufi. Deliaj. Çështja është që edhe këto fotot që pamë edhe çka kemi parë gjatë këtyre viteve që ju keni qenë këtu. Se tani këtë thot smëla shteti, po shteti ku ta ditë që ai në Vajçar do nisë me një. Pra, kur dikush bën një krim, Berti, të bëj një gjë. Ti mund të kapësh në flagrancë.